Ka ndërmarrë një udhtim, një udhtim tepër të veçantë, tepër mbrapa në kohë. Një udhtim përmes inkonshientit të tij. Dhe si thua, këto piktura, këto kuadro janë disa rizbulime të inkonshientit të tij, të udhtimit të inkonshientit të tij, ka bërë në një realitet një dimension të panjohur, misterios. Dhe në kthimin nga ky udhtim, nga ky eksplorim shumë misterios, ka sjell me vete disa relike, disa dëshmi të këtij misteri që ai përmes inkonshientit vetë ka njohur, dhe duke dashur pikërisht në hapi këto dëshmi të ndaluara, të pezulluara në kohë, duke dashur të kapë pra kohën, është vrarë qëllimisht ngjyra, sepse duke vrarë ngjyrën, duke vrarë atë që është, si thua, aspekti dialektik i vyshkshëm që përfaqëson në këtë rast ngjyra, është një tentativë shumë e fuqishme për të vrarë kohën, ose më mirë themi për të ngurtësuar kohën.
Mm-hmm.